kemi kaluar në një moment tjetër, në një moment të bukur. Do të vi një bukuroshe shumë e talentuar për moshën e saj, edhe për zërin e saj, paraqitjen e saj. Zonja e zotëri për ju, për ne, për të gjithë, Alena Gjota. Hajde, Alena. Alena, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Mbaj mikrofonin më afër. A jam se u duart në piano, kështu me... Si, Alena? Mirë. Në klasën e? 8. Klasën e 8. Kur ke fillu t'i biesh pianos? Nuk është shumë gjatë, kam filluar viti i dytë është. A, viti i dytë është, wow! Je në shkollë të muzikës apo je duke bërë kurs dikun tek ndo një profesor, profesoresh? Jam në shkollën e muzikës Melodi. Melodi, bukur shumë. Mirë po, në realitet ti jeni interpretuese fantastike, që ke marrë pjesë në disa festivale deri më sot, në tash i radhitjen, nuk e di, unë po ja jap kamerës li tash shoh, Alena Gjota 100 pikë, çmimi i parë në interpretuesit e rinj, edicioni 14, festival që është mbajt në? Tiron. Në Tiron! A, o, bukur shumë. Melodi, mirë njohje, i jepet në zëndësit Alena Gjota për sukseset dhe prezentimin e shkëlqyer të shkollës gjatë vitit shkollor 2022-2023. Profili piano, pianistja e arshme. Kush nga këto këngëtarët që këndojnë me piano, që këndojnë balada, të pëlqejnë në përbot? Më pëlqenë ma shumë të Inva Mula. A, Inva Mula! Sa bukur! Prodhimin tonë vendorë, mas mirë, ja? Certifikat Golden Star, Alena Gjota, cicërimat Buz Ibrit, shoqata e muzicientëve në Mitrovicë. Po, në Mitrovicë ka qenë kë. Mirë shumë, më shumë këngën a pianën, apo komplet muzikën, të dyja bashkë? Të dyja bashkë. Të dyja bashkë pëlqejmë. Edhe, për ku do të përcaktosh më shumë? Ku të presim në të ardhmen? Hip-hop, R&B, popullore, klasike, ku? Mendoj që muzikën do ta kem veç hobi, se mendoj me shku për drejtimin e miksis. Doktores! Edhe mirja ban, për dhe talentu mi jemi në atë miksis. Bile mu më kara mas mirë, jam këngëtari maj mirë të doktorat, edhe jam doktori maj mirë të këngëtartë. Për shambu sonë të doktori maj mirë jam këtu. Shtu që në tardën do të presim edhe ty me qenë më e mira. Pa tjetër, në miksi. Ke duar të arta dhe sigurisht ke me pas sukses në shërimin e njerëzve. Pa di që edhe kënga i shëron njerëzit? Jo. A nuk e din? Jo. E po, me zërin tonë bukur ke me shëru shumë njerëz. E po, bukur shumë. Atër ish palosëm sukseset, a shkojmë tek piano për të të gjuar se si interpreton edhe në piano, edhe si nga këndon, dhe që farë do të nga këndosh? Do të këndoj Mura Fjoll. Me thonë realisht, po nga t'ingdonë si himni i ri i gjithë shqiptarve kështu në përgjësia. Unë kur këndoj, edhe në mbrëmjet, kur i kunorëzojmë qiftet të reja, e marë e këndoj këtë këngë, edhe ju thamë, let ju vlej kjo këngë si betimi juaj para kësaj këngët bukur, para Ademi Asharit, në mënyrë që se lumëturia juaj do t'jetë lumëturia ti, se për atëra në altarën e lirisë haji. A shkojmë të piano? Shkojmë. Shumë duar të rokitje publiku! Mora fjall, mora fjallë, mora vargun, mora qarkun, me i thurkan bashkë e qëndori, ti këndoj, ademja shori, Dar să vieți să șebrecă.
milioane momente promoționale. Ai është vërtet i ri, po, është një repist fantastik. Do të vinë vazhdim zonë e zotëri për të promovuar këngën e ti, për ju, për ne, për të gjithë, Elvis Deliaj. Elvis erdhe. Si gjeta. Si Elvis. Mirë. Ta kanë vu emnin Elvis për shkak dashurisë ndaj Elvis Prislit apo si? Jo. Veç Elvis ta kanë vu. Po. A të kanë tregu kush ta ka vu? Babi apo mami, a kush ka propozuar? Gjyshja. Gjyshja! Oh. E paska dash Elvisin. Pyetë gjyshën. A ka qenë shumë. Do më thonë, jeton gjyshja? Po. E përshëndesim gjithë. Mirë, Elvis, jemi shkollë të mesme? Jo, në fillore, në klasë 9. Fillore, në klasën e? 9. 9. Më gjaj rritur, a? Në burë, apo thujnë të e bo, burë më në bukur shumë. Kur ke fillu të këndosh, Elvis? Kur i kom pas 10 vjetë, kom fillu me këndu, kom shku në studio, e kom promovu kongën edhe e kom qitë. E provovet një kongë të hujen, apo e kishe bo një kongë vetë? Jo, një kongë vetë. 10 vjeqarë? Po. Rap? Po. Rapist? Cilin nga reperet shqiptarët ka pëlqyje, të pëlqen më shumë? Nuk është në janë që ngoj shumë, në ngoj vetë vetën. Aaaa, Elvis! E, po, bukur këmë. E, sonë të po promovojmë një kongë tonën më të rrenë, që ke realizur me kongë. Kush ki keni marë pjesë krejt në realizimin asaj kongë? Adhurim Kreziu. E ka bërë? Muziken. Muziken. Tekstin? Unë e tekstin. Ty vetë tekstin? Po. Pat majtë kërkush heq, veç vetë. Veç vetë. Elvis, bukur shumë. E keni regjistru në studion e? Power Sound, Adhurim Kreziu. A, bukur shumë. Je i knaqur me këngën? Po, shumë. Me realizimin? Shumë. Qka thot aty brenda? Qa kënë shkru? Po visi raketa, nuk kena fjallë, po kemë bereta. A, të lutë. E, po, bukur shumë. E promovojmë? E promovojmë. E ke bo klipa koma, jo? Jo. Do t'a bësh? Po. Do t'a bësh klipa? Po. E po bukur shumë. E promovojmë atërë. Skena për ty, Elvis. Elvis Deliaj. A ke ndonjë emër artistik tjetër, apo Elvis Deliaj, tamam. Eli Gango. Eli Gango, po më thuaj. Eli Gango, skena për ty. Po visi raketa, s'kena fjoll, kena bereta. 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 Na e bojna, ju se boni, kure nini, na kupjoni. Meret me ne, s'kulle mami, qata pishpije na shoni. Jesi kimi nuk me heme, më rrivish pun është me haru. S'keni ka me shku, ju nuk keni ka me shku. Unë i gjithë qa pojë ti, s'ki qka fërë për mu. Por bëjë që tu edhe jam tu i nëmru. Për këtë drep, unë jam boba.
baby për mu, sa di hopa. Shumë mire kopa, trenir katë kopa. Muzika jeme fort, po ngua ta për flopa. Rebi ne bëj që shumë kohie. Ta bojna me dhije që është pa hile. Nuk jo si ti halon ma hol, ju n'kile. Tushit ti që tet vish, pushtu he miljet. Povi si raketa, s'kina fjoll, kina bereta. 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 Ja, të në mirë, nuk pasë mjave tjetër. Matë, matë në rrë.